Ardhja e migrantëve në Shqipëri për festat e fund vitit ka bërë që trafiku rrugor në disa qytete të rëndohet e përpasohet të bëhet shkak për aksidente. Në qytetin e Lushnjës, brenda vijës së verdhë, numri automjeteve ka arritur në 12.000 nga 10.000 që janë aktualisht. 2.000 automjete janë regjistruar të futura brenda një jave nga emigrantët. Policia e qarkullimit rrugor ka shtuar numrin e policëve në shërbim, nga ana tjetër edhe policia bashkiake po merret me disiplinimin e parkimeve. Fluksi është më i madh. Kështu ka forcën. Mbas orës 12 mundi paksojmë 2-3 aksidente. Kemi pasur me pagosë të lëta. Po dëmtime mjetesh? Dëmtime mjetesh 3-4 raste kemi pas. Por puna e policisë rrugore vështirësohet edhe nga kalimtarët, të cilët në shumicën e rasteve janë shkaktarët kryesor të krijimit të kaosit në qarkullim, duke mos respektuar vijat e bardha. Po të njëjtën gjë pohon edhe shefi i komisariatit të Beratit, Erion Ameti. Fluksi tashmë ka filluar i festave të fund vitit, jarrjes emigrantëve në dalimin e policisë qarkut nuk kemi pasur ndonjë problem, për shkak të masave të marra dhe ato që do të merren në vazhdim. Përfitoj nga rasti për të një apel për gjithë drejtuesit e automjeteve, për gjithë drejtuesit e rrugës dhe këmbësorët, për të zbatuar legjislacionin në kodin rrugor.